Problemi pastrimit të mbetjeve ngelet themra e akilit në qytetin e Vlorës, ku thuajse në çdo lagje, zonë, blok banimi situata paraqitet shqetësuese. I trajtuar jo më larg se në edicionin e së premtes, të tjerë qytetarët kanë trokitur në televizionin real për të paraqitur shqetësimet e tyre. Ne shkuam aty, verifikuam, ndërsa me kishardhje konstatojmë se pastërtia në qytetin e Vlorës ngelet ende fjalë huaj. Në kamerën tonë qytetarët kanë shprehur indignatën e tyre tekse kanë konsideruar mospastrimin e mbetjeve si rrezik të përhershëm për shëndetin e tyre. Rrezik sepse smundjet janë të gjitha nëpër këmb, tash është edhe stina që ndron dhe gjithçka për fëmijën edhe për të rriturin, edhe ato janë po mikrobe, sepse asnjëherë nuk duhet të rri ti, s'ka asgjë. Un kam 6 muaj po them këtu, edhe nuk kam parë njerë që të vijë njerë dhe ta pastroj. Madje edhe gjëra më të pista se kaq. Kjo luksi nga jashtë duket, po për brenda është çdo gjë që e kalbur. Shumë si të mund të shikojmë një person që është nga pamja jashtme të tregon një fizionomi shumë të bukur, por për brenda ai është i kalbur. Edhe ky sistem nga jashtë ka një fasad shumë të bukur, por për brenda nuk funksionon. Është i kalbur totalisht. Shumë njerëzit e thjesht venden, kërkojnë trokasin, por nuk gjejnë. Sepse bizotron dhe dominon gjithmonë i ligu. Kur dominon ligësia në këtë vend, atëherë njerëzit janë të pafuqishëm. Është si mund të themi, si mund të, për shembull, ndaj një të fortit, neve nuk mund të akmeremi dot, sepse ai të mund. Nuk pasojnë, po të ishin pasojnë, dhe ishin më në rrugë qyteti. Pishjet e mbeturinave të papastruar prej muajsh, mungesa e koshave, kontenierve dhe higjiena e munguar janë anët e erta të lagjeve luksoze të qytetit me ndërtime të reja shumë katëshe. Është lagje që edhe pse po ngrihen apartamente shumë të bukura në pamje, janë kanë një infrastrukturë më të shëmtuar të Vlorës. Po të futesh në kohën e shiut në këto 10 pallate deri më tan Albano Rominës është një skter i vërtet. Më vjen keq për fëmijët e vegjël që ditë të shkollës vënë me kapuz të lagura, i ngrënë mamat ose baba gjyshrit në kuris. Një nga lagjet më të patrajtuara, edhe pse është njëra nga lagjet që pretendohet për të banuar më shumë nga të gjithë qytetarët e tjerë të Vlorës. Këtu investimet janë bërë të tilla që blihet apartamenti me 450-500 euro dhe shërbehet qytetarëve me një infrastrukturë më të shëmtuar në Vlorë. Duke ardhur stina e prillit, majit dhe sidomos e qershorit që do të ketë një rritje të infeksionit, është një skter i vërtet për fëmijët, sidomos për ata që janë të vegjël. Dhe më e rrezikshme akoma është këtu, edhe pse është këndi i lojrave që mund të krijosh infrastrukturë për ta bërë sa më tërheqëse këtë të lagje që fëmijët të argëtoheshin tek parku i lojrave, nuk po vjet dorë. Nuk po vjet dorë. Dhe më e keqja që më duket më që nuk ka një mobilizim të qytetarëve për të jetuar si qytetar. Pra nuk kërkoj llogari vetëm tek pushtetarët, por të krijuar kushte vetvetes për të rritur si njerëz. Shërbimi i pastrimit paguhet nga taksat e vlonjatëve. Rreth çdo vit 1 milion euro jepen firmës së pastrimit, ndërkohë sërish qytetarët denoncojnë se pastrimi i rrugëve nga mbeturina dhe moskoordinimi i punës për mirëmbajtjen e tyre rëndon kushtet e një jetese normale, e për më tepër shton rrezikun për shëndetin e gjithë secilit prej nesh.